Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar televizikues. Sonde ndër të tjera, ju ftoj të ndiqni. Mbyllet afati për dorëzimin e listave për deputet, emra të rinj nga subjektet politike për zgjedhjet e 14 shkurtit. Verifikimi i aplikimeve përmes telefonit i irriton bashkëdhetarët, e quajnë të padrejt vendimin e KQZ-s. Të hënën nis gjysmë vjetori i dytë, Ministria e Arsimit dhe DKA thonë se kanë bërë përgatitjet e duhura për mësim. Vërshimet shkaktuan dëmë të mëdha në bujqësi e blegtori, kërkohet ndihmë nga qeveria për tejkalimin e gjendjes. Në mbrëmje ka përfunduar afati për dorëzimin e listave të kandidatëve për deputet për zgjedhjet e 14 shkurtit. Listat e partive të mëdha politike duket se kanë edhe befasi me emra të rinj, të cilët presin të zgjidhen deputet në nomenklaturën e 8 kuvendit të Kosovës. Për të na njoftuar lidhur me dorëzimin e listave të kandidatëve nga ana e subjekteve politike dhe nismave qytetare, do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetarin ton Besian Beha, i cili gjendet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Besian, mirëmbrëma, përshëndetje. Po, mirë mbrëma tjetër. Cilat janë emrat me cilët garojnë partit politike në këto zgjedhje? Në fakt të çështjen e emrave do ta lë në përmbyllje të kësaj lidhje direkte. Kanë kaluar më shumë se një orë pra kur partitë politike në Kosovë kanë dorëzuar listat me emrat e kandidatëve për deputet në kuvendin e Kosovës dhe për të folur në fakt më shumë se si ka shkuar procesi dhe sa parti politike do të garojnë në të zgjedhje, do të flasim shkurt me zëdhënësin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Valmir Elezi. Valmir, faleminderit shumë për kohën fillimisht. Mirë se erdhe, Besian. Sa parti politike do të kemi pjesë marrëse në garën e 14 shkurtit? Po, para një orë gjysmë këtu në KQZ është përmbyllur afati subjekteve politike për të dorëzuar aplikimin e tyre si dhe listën e kandidatëve pra që duan të marrin pjesë në zgjedhjet e 14 shkurtit. Janë gjithsejt 28 subjekte politike, prej tyre janë 21 parti politike, 2 koalicione dhe 5 iniciativa qytetare. Në këto zgjedhje nuk ka pasur ndonjë kandidat pavarur që ka paraqitur aplikimin e tij. Numri i përgjithshëm i kandidatëve për deputet është pothuajse i njëjtë me të vitit 2019. Janë gjithsejt 1079 kandidat për deputet. Në zgjedhjet e vitit 2019 kanë qenë 1070 kandidat. E dim që tash do të vazhdojnë ato procedurat e verifikimit, kur do të procedoni pra emrat në institucionet e tjera? Po, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të zbatuar gjykimin e gjykatës kushtetuese si dhe ligjin e zgjedhjeve të përgjithshme, do të bashkëpunojë me disa institucione, në këtë rast me 6 institucione, në çështjen e verifikimit të kandidatëve. Në këtë drejtim, pra KQZ-ja do të dërgoj kërkesë për verifikim në 6 institucione, në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, në Këshillin Gjyqësor të Kosovës, në Ministrinë e Punëve të Brendshme, në Ministrinë e Jashtme, në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë. Pra për të verifikuar këta kandidat nëse janë në përputhje me nenin 29 të ligjit për zgjedhjet të përgjithshme. Listat me emrat e kandidatëve të këtyre subjekteve politike pra do të dërgohen në këto institucione deri më datë 18 janar, pra ditën e hënë, ndërkësh nga këto institucione presin përgjigje deri më datë 20 janar. Më pastaj KQZ-ja procedon me tutje pra në bazë të përgjigjeve lidhur me certifikimin ose jo të kandidatëve për deputet. Pastaj nëse palët janë të pakënaqur në rast të mos certifikimit të ndonjë kandidati, sigurisht se mund të ndjekin rrugën duke u ankuar në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa dhe pastaj edhe në gjykatën supreme. E gjithë këtë çështje pra e vendimare që nga KQZ-ja apo nga këto institucione, presim që të përmbyllet deri me datë 31 janar, në mënyrë që pastaj me datë një shkurt KQZ-ja të mund të tërheq shortin për renditjen e subjekteve politike në fletëvotimin e këtyre zgjedhjeve. Valmir, shumë faleminderit për tonë edhe bashkëpunimin si gjithmonë. Faleminderit Besiane për ju. Atëherë Alkita, edhe ju e thatë në hyrje që kemi pasur ndoshta shumë surpriza në të emrat që janë prezentuar nga partitë politike.
edhe ditën e sotme ka pasur aderime, pra pak momente para se të dorëzohen emrat e kandidatëve për deputet. Për juve dhe shikuesit do të mundohem të ndaj shkurt 10 qytete para të partive politike që i kanë publikuar emrat në listën e lëvizjes vetëvendosje. I pari është Albin Kurti, Vjosa Osmani, Glauko Njufca, Vasfije Krasniqi, e cila ka qenë surprizë në ditën e sotme, Avni Dehari, pra prindi i Astrid Deharit, aktivistit të vetëvendosjes, Albulena Haxhiu, Arben Vitia, Donika Gërvalla nga lista e zonjës Vjosa Osmani, Gani Krasniqi dhe Shqipe Selimi në numrin 10, e cila është bashkëshortja e zotit Recep Selimi që aktualisht është në Hagë. Në 10-ën e parë të Partisë Demokratike të Kosovës, prin Enver Hoxhaj, Eliza Hoxha, Bedri Hamza, Memli Krasniqi, Evgjeni Thaqi Dragusha, Gjavit Haliti, Bajrush Gjemajli, Blirt Adeliu dhe Abelar Tahiri. Në mesin e tëre partimeve që i kam publikuar 10-ët e parë... Në mos gabov, nuk gaboj unë. Po, edhe Urani, edhe Urani Smajli, po që mu më ka ikur pasi që e morëm në momentet e fundit. Vazhdoj me partit e tjera, apo vetëm me këto të dyja? Do të vazhdoj me Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës. Ramush Aradina është i pari në listë. Mije Kushem Sedin Dresha i dyti, Time Kadria, i Bejt Berisha, Besnik Tahiri, Albena Reshitaj, Palekaj, Rasim Selmanaj, si dhe Teuta Haxhiu. Kemi provuar deri në qastet e fundit që të kemi edhe listat e lidhjes demokratike të Kosovës dhe nismës këtyre partive të themi që janë të prezentuara në kuvend. Nga LDK-ja kanë thënë se për momentin nuk do të bëjmë publike deri sa t'i kalojnë ato procedurat pra të verifikimit nga Komisionit Qendrori i Zgjedhjeve, kurse nga nisma pra Bartës i listës është Fatmir Limaj, kurse nga jo që kemi mësuar numri 2 në listën e nismës është Vëllau i Zotit Jakub Krasniqi, i cili gjithashtu po gjykuhet në Hagë. Në fakt, gjatë kohë sa i kanë dorëzuar listat, shumë prej partive nuk kanë, në fakt prej partive që nuk kanë pranuar të prononcojnë para medjave, të cilët kanë lëshuar komunikata për media dhe shikuesit mund të djekin në edicionet e tjera, kurse ato parti që kanë folur para medjave, jo dhe shikuesit mund të djekin me njëherë tani. Faleminderit Besian. Listën e kandidatëve të lëvizjes vetëvendosje bashkë me kërkesën për certifikim dhe deklaratën e subjektit politik. Besoj fuqishëm se kemi arrit të përgatisim një listë e cila saksisht e reflekton apo i përgjigjet asaj mbështetje kaq të fuqishme të qytetarëve tonë, një listë e cila është e përbërë nga një shtresë e kandidatëve që përfaqëson pothuajse çdo fushë të aktivitetit shoqërisë, çdo lloj të aktivizmit. Lidha Demokratike e Kosovës në kuadër të orarit ka dorëzuar sot edhe listën, që besoj që është lista më e mirë këto në këtë garë zgjedhore, lista e cila u hiqet nga kryeministri aktual dhe kryeministri i arshëm i Kosovës Zotëri Abdulla Hoti, dhe besoj që do të jetë një garë, sado që është një garë le të themi e ashpër, LDK-ja do del fituese në këto zgjedhje. Mendojmë dhe besojmë dhe jemi të bindur që lista jonë do të jetë ajo listë e cila i premton një të ardhme më të mirë Republikës Kosovës dhe i garanton në rujtjen e asaj e cila është të ju cenu Republikës Kosovës e që është historia dhe kalumi asaj. Ushtruesja e detyrës së presidentit Vjosa Osmani përmes një videomesazhi ka ftuar mërgatën që të marrin pjesë në zgjedhjet e jashtëzakonshme të 14 shkurtit. Ajo thotë se Kosova është e përbashkët dhe duhet të gjithë të votojnë. E ndjekim mesazhin. Kontributi juaj i jashtëzakonshëm mbajti gjallë sistemi paralel të arsimit, të shëndetësisë dhe të kulturës, por mbi të gjitha e mbajtë të gjallë idenë politike për lirinë e vendit, duke u shëndruar secili prej jush në ambasador të Kosovës, në përhapjen e së vërtetës dhe mbrojtjen e të drejtës për liri e pavarësi. Ishit ju që u mobilizuat rreth kauzës së çlirimit, duke mbështetur luftën tonë çlirimtare për mbrojtjen e pragut të shtëpisë. Prej kur Kosova u bështet, ju mërgat e dashur vazhdoni të jeni frymëmarrje për secilën familje kosovare, sikurse edhe për vetë shtetin. Kosova nuk mund të paramendohet pa ju. Pa mërgatën tonë të fuqishme fisnike, e cila i doli ndihmë shtetit në çdo ditë të përpjekjes për liri, në çdo ditë të bërjes së shtetit, në çdo ditë të konsolidimit të tij. Mërgata nuk është vetëm kontribut material për vendin, është frymëzim dhe përpjekje për një Kosovë më të mirë, ku ju, familjet dhe fëmijët tuaj, ndihen të trajtuar denjësisht. Prandaj ti nisin edhe njëherë përpjekje tona të përbashkëta, për ta bërë Kosovën të tillë.
Mërgatë ndëruar, periuda aplikimit për regjistrim për votim jashtë Kosovës do të përfundojë me 21 janar 2021 në orën 18 sipas kohës lokale në Kosovë. Ndani pa kohë nga angazhimi juaj i çmueshëm, duke u regjistruar për votim në mënyrë që me 14 shkurt me votën tuaj ta mbani dhe forconi lidhjen tuaj me atë dheun. Edhe sot kanë vazhduar aderimet në përparti politike dhe prezantimi i kandidatëve për zgjedhje. Kryetari i Nismës Socialdemokrate, Fatmir Limaj, ka prezantuar tre kandidatët për deputet nga komuna e Suarekës. Sipas Limajt, këto personalitete do ta përfaqësojnë zërin e qytetarëve të kësaj komune në legjislaturën e ardhshme të Kuvendit Kosovës. Kandidatët tan, Kadri Bala, Jehona Rafshi Lumi, Banu Shkicaj dhe Lumturie Kurtishaj janë personalitetet më të mira që do ta përfaqësojnë zërin e qytetarëve të Tirandës në legjislaturën e ardhshme me të Kuvendit Kosovës, ka njoftuar Limaj. AK sot i është bashkuar analisti dhe publicisti Dardan Islami. Lajmin e ka bërë të ditur vetë kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Islami nënderoi me pjesëmarrjen e tij në listën e Aleancës për zgjedhjet e 14 shkurtit. Dardani t'i uroi mirëseardhje dhe suksese, ka shkruar Haradinaj. Po sot AK ka prezantuar aderimin e saj të radhës për zgjedhjet e 14 shkurtit. Rushdim Atoshi, i cili ka shërbyer për dy mandate si deputet në Maqedoninë e Veriut, i është bashkuar Partisë Haradinajt. Këtë e ka bërë të ditur vetë kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Partisë së këtij fundit i janë bashkuar sot edhe disa emra të rinj shkolluar brenda e jashtë vendit, përfshir Ermira Ratkoçeri, Avdi Gërvalla, Rezofat Ademi, Driton Jakupi e disa personalitete të tjera. Edhe sot kanë vazhduar aderimet në Partinë Demokratike të Kosovës. Kandidati për kryeminist nga radhët e PDK-s Enver Hoxha i ka njoftuar se partisë që ai e udhëheq i është bashkuar edhe Shpend Dobranja, ish drejtori i disa mediave në Kosovë. Shpendi, një profesionist që ka një të kaluar të pasur dhe të suksesshme në drejtimin e shumë kompanive, është vlerë shtuar e projektit ton për rimkëmbjen e shtetit, ka shkruar Hoxhaj. Në vazhdim e shumë aderimeve, PDK-s po sot i është bashkuar Sami Ajdaraj, ish kryetari degës së partisë Nisman Suarek. Mirëpres në parti njërin prej aktivistëve të hershëm të PDK-s në Suarek, me të cilin tani na bashkon interesi për shtetin dhe nevoja për rimkëmbjen e ekonomisë, shëndetësisë, sundimit të ligjit dhe dinjitetit të vendit tonë, ka shkruar Hoxhaj. Kandidati për kryeminist nga LDK-ja, Abdulla Hoti, gjatë ditës ka qëndruar në komunën e Klinës dhe atë të Istogut. Hoti ka thënë se vullneti dhe entuziazmi i qytetarëve të Klinës tregonte qartë nevojën për të vazhduar me frymën e LDK-s. Ndërsa për takimin me strukturat, antarët dhe simpatizantët e degës në Istog, Hoti tha se dominoi energji pozitive dhe mobilizim për fitoren e madhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kandidati i LDK-s për kryeminist tutje ka shtuar se amaneti presidentit Rugova për miqësi me Shban dhe BE-n do të vazhdoj me qeverin Hoti sepse është eksistenciale për Republikën e Kosovës. E ndërkohë, sekretari i Partisë Demokratike të Kosovës, Uran Ismaili, ka mbajtur një takim me gratë e kryeqytetit. Gjatë këtij takimi, ai ka thënë se gratë në Kosovë janë goditur më shumë se sa burrat nga pandemia. Për këtë arsye, ai ka thënë se ky realitet kërkon një rrimkëmbje të ekonomisë me fokus në mbështetjen ndaj grave. Politika të qarta që ndisin mirëqenien ekonomike dhe zhvillim profesional të tyre, ka thënë kështu ai. Përderisa partitë politike janë në vlugun e përgatitjeve për zgjedhjet e 14 shkurtit, një problem që po vlerësohet i përhershëm janë shpenzimet të cilat partitë nuk i bëjnë publike. Në një konferencë për media, grupi për studime juridike e politike ka kërkuar nga KQZ që t'i gjobisë subjektet politike që i vonojnë raportet financiare. Që nga pas lufta, partitë politike në Kosovë i kanë mbajtur të fsheta shpenzimet. Ky ishte konstatimi grupit për studime juridike e politike në një konferencë për media. Njomza Arifi u shprese kjo e dëmton edhe imazhin e Kosovës. Si pas raporteve të auditorit të publikuara për herë të fundit në vitin 2017, asnjëra nga partitë politike kryesore në Kosovë nuk ishin vlerësuar me një opinion të pakualifikuar. Përkatësisht, asnjëra nga to nuk ka arritur që t'i paraqesë pasqyrat financiare si pas standardeve të kontabilitetit. Kurse Lirika Agusholli kërkoj nga partit që të jenë transparente në shpenzimet e fushatës zgjedhore. Partit politike duhet të publikojnë listën e të gjithë donatorve dhe shumat e dhuruara për aktivitetet e tyre, në mënyrë që të parandalohen aferat e mundshme korruptive
në mes të partive politike dhe donatorve të tyre. GLPS ka kërkuar nga KQZ-ja që t'i gjëbis partit që vonohen në dorëzimin e raporteve financiare. I kthemi edhe njërë mërgatës. Vendimi i KQZ-s që votuesit nga diaspora të verifikohen në përmjet telefonit, po konsiderohet handicap për bashkatetarët. Si pas përfaqësuesve të shoqatave që bashkojnë mërgatën, vendimi i KQZ-s është antiligjor dhe kundër pjesëmarjes e bashkatetarëve në zgjedhje. Vendimi i KQZ-s që përmes thirrjeve telefonike të bëhet verifikimi i identitetit të aplikuesve nga mërgata për të votuar për zgjedhjet e 14 shkurtit, po vlerësohet si handicap për bashkëtetarët dhe analistët që veprojnë në diasporë. Sa do të paraqitet si çështje teknike, ajo privon shumë votues nga drejta e tyre kushtetuese për të votuar. Dhe kështu bjen ndesh me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe me disa nene të kushtetutës. Pos kësaj, kjo metodë është jo efikase dhe tejet e kushtueshme. Teknologjia informative sot njeh metoda shumë më efikase për verifikimin e identitetit. Vendimi i KQZ-s për verifikimin në formë telefonike është kundër konstituese se edhe bën ndarje ndërmjet diasporës apo mërgatës të njerëzve në Kosovë. Nuk e zgjedh problemin, më e mirja zgjedhje për problemin do të ishte nëse drejta e votës bëhet nëpër konsullata ambasada, ku punëtori i KQZ-s ose i konsullatës e ambasadës mund ta verifikojë personin direkt. Ndërsa gazetari analisti nga Berlini Zenulla Jakupi thot se duhet të bëhen më shumë thirrje derisa të përgjigjet personi që ka aplikuar për votim. Tani është veç e vonë që të zgjidhin metoda tjera të verifikimit dhe besoj që stafi me gjithë mundësinë edhe hapësirën që ka mund të spaku të tentoj edhe 3 herë ose 2 herë tjera pastaj për të arritur konfirmimin nga bashkëtetarët. Kjo do të ishte mundësia e vetme. Për arsye të interesimit të madh të bashkëtetarëve për aplikim, ka bërë që për një periudhë aplikimi në KQZ të jetë i pamundur. U përcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe Drejtoritë Komunale të Arsimit deklarojnë se janë bërë të gjitha përgatitjet e duhura që të hënën të nisë gjysmë vjetori i dytë i vitit shkollor 2020-2021. Përfaqësues të këtyre institucioneve thonë se është bërë dezinfektimi i objekteve shkollore dhe pajisje me mjete mbrojtëse ndaj COVID-19. Të hënën fillon gjysmë vjetori i dytë, ndërsa Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë e Drejtoritë Komunale të Arsimit thonë se kanë bërë përgatitjet e duhura për fillimin e procesit mësimor. Përfaqësues të këtyre institucioneve thonë se është bërë dezinfektimi i objekteve shkollore dhe pajisja me mjete mbrojtëse nga COVID-19. Përshtypja e parë është se shkollat brenda mundësive të veta kanë bërë përgatitje në mënyrë që periudha e dytë apo gjizitori i dytë të jetë sa më i sigurt për nxënësit dhe për personelin arsimor. Përfaqësuesit e Sindikatës së Bashkuar të Arsimit shprehen të kënaqur me përgatitjet që janë bërë në shkolla që të fillojë procesi mësimor. Gjizitori i dytë do të nisme 18 janar, mësimdhënësit janë përgatitur dhe të përkushtuar, por uroj që institucionet, Ministri Likaj dhe Kryeministri Hoti, mos ta marrin se ne vetëm kemi bërë alarme, por e kemi shumë seriozisht, dhe nëse ata heshtin dhe nuk angazhohen sinqerisht dhe nuk reflektojnë, atër gjatë javës së parë ne do të mbledhim në nënshkrimet konfirmimin e ri të antarësisë, dhe nëse ai konfirmim është që të veprohet sindikalisht, unë jam i obliguar pasi që me kanë autorizuar dhe në mbledhjen e djeshme që të shpallë veprime sindikale. Në bazë të kalendarit shkollor, mësimin e Kosovës është dashur të përfundojë me 24 dhjetor 2020 dhe të fillojë me 8 janar 2021, por për të parandaluar përhapjen e COVID-19, gjysmë vjetori i parë ka përfunduar me 18 dhjetor, ndërsa i dyti do të nisë të hënën. Si pasojë e vërshimeve, dëmet në bujqësi konsiderohen të mëdha. Shumë kultura bujqësore në rrafshin e Dugagjinit, por edhe në anën e Anamoravës, janë dëmtuar pothuajse tërësisht. Fermerët kërkojnë ndihmë nga qeveria e Kosovës për të mbuluar dëmet. Vërshimet e fundit të shkaktuara nga rreshjet e mëdha kanë përmbytur edhe tokat bujqësore, duke bërë dëme të mëdha në kulturat e mbjella. Fermerët që kanë mësuar nga këto vërshime kërkojnë ndihmën e shtetit për kompenzim. Fermeri nga Krusha Madhe Mentor Duraku thotë se dëmet janë të mëdha në bujqësi, në kulturat bujqësore të Grurit, por edhe të Lakrës. Rreshjet e fundit i kanë dëmtuar, Grurin i kanë dëmtuar më shumë, janë në ujë krejt.
Kryetari i fshatit Krushe Madhe Selatin Hoti thotë se fatkeqësisht edhe zona e Rauvecit është prekur nga vërshimet, por siç tregon ai dëmet më të mëdha në bujqësi, veçanarisht sipërfaqet me grur. Dëmet janë jashtëzakonisht të mëdha edhe në bujqësi, siç shifet edhe nga këtu, kemi të bëjmë me sipërfaqe të tëra të përmbytura e që fatkeqësisht janë me grur të mbjellura dhe siç e dinë gjithë, gruri është buka, është baza e secilit popull, qoftë në tryezë, qoftë edhe në aspektin ekonomik. Edhe fermeri nga Remniku i vitis Qerim Qerimi, që është kultivues i drezës, thotë se janë dëmtuar mjaft nga vërshimet. Është problem i përgjegjës i domit, tashti. Për tregu pako rrezik, se nuk kem sigurt kërkon me që. Ministri në detyrë i bujqësisë Besian Mustafa ka thënë se fatkeqësisht janë shumë komuna ku kanë pësuar fermerën nga fatkeqësitë natyrore ose nga rreshjet e fundit. Mustafa po ashtu thotë se pas vlerësimeve të dëmeve, me anë të një vendimi qeveritar do të kompenzohen nga fundi emergjent i qeverisë së Kosovës. E vërshimeve gjatë ditëve të fundit nuk i kanë shpëtuar as banorët e fshatrave të fushë Kosovës. Në Miradinë e Ulët, vetëm një fermeri i kanë ngordur qindra pula e dhjetra koqerebletësh. Kronika e gazetarit Visar Shatrolli sjell detaje. Vërshimet e mëdha që goditën pothuaj se gjithë vendin shkaktuan dëme të konsiderueshme. Qenë të ngordhur. Një numër i madh i pulave e koqerebletësh të dëmtuara. Këto janë vetëm disa prej dëmeve që vërshimet lanë pas vetës në fushë Kosovë. Madje në pamundësi për t'i tërhequr nga vërshimet e ujit, Aziz Hoxhës nga Miradia e Ulët i kanë ngordhur më shumë se 100 pula. Një pulë mas po këti 5-60 euro, 70 euro. Ai fazan është kushton peshef edhe fazanin që është. Një, ja dy kanë pështu, vlera e ti është ofër 150 euro. Po, fatin familjes ka ndodhë, kur gjo, i kemi pështu familjen. E gjithë kjo hapsiri ishte mbushur me ujë. Për shka dhe këto 50 kushere bletësh nuk arritën ti mbjetojnë vërshimeve. Për gjithë këto dëme, Azizi thotë se as kush nga zyrtartë komunal nuk i ka vizituar. Po kur ka ardhë nivelli ujtë, i ka marrë gjithat, ju ka him brena edhe i ka mytë krejtë. Edhe të është ti drejten më të thonë, ti shardi kush me vizitua, po këpëtën, pi komunës me thonë, hajtë ti këshyrë me ku janë, të nejtë ati qka, pa asë zdim ku i ke, vetëm onë që të ka shpija shetitna. Dalja lumit Sitnica nga shtrati ka bërë që ujë të hyjë edhe brenda 15 shtëpive në Miradi të Ulët. E në rastet të tila rreziku dhe dëmet janë të pashmangshme. Nivelli ujë të që të bërë. Kret me mobile, me friza, me shpëreta të rrymës, me gjithat, kret jenë shkatruë, nivelli ujë ka qenë të erë në këtu. Edhe drejtë me të thonë, me konë vetëm që kjo shpi, po 15 shpi jënë familja Hoxha, 15 shpi njësa e ki. Ndërku Ali Topalli, zëdhënës i komunës e fushë Kosovës, ka thënë se ekipet janë në teren dhe po vlerësojnë dëmin. Ndryshe fushë Kosova është njëra ndër komunat më të prekura nga vërshimet e ditve të fundit. Në fund të këtij edicioni edhe një njoftim. Në moshën 71 vjeçare ka vdekur Shefqet Paqarizi, i njohur si komandant kapetani. I ndjeri ishte komandant i batalionit 2 të brigadës 122 i Merë Krasniqi në zonën operative të Pashtrikut. Pas luftës shërbeu edhe në trupat e mbrojtjes e Kosovës. Lideri i Nismës Socialdemokrate Fatmir Lima i ka ngushtuar familjen Paqarizi. Lima i ka quajtur të ndjerin si njeri me vlera të larta patriotike e njerëzore. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.